Studentët e juridikut prej të mërkurës do t'i rikthehen leksioneve. Pas negociatave është arritur marrëveshja që mësimi të realizohet në ambientet e gjimnazit Petronini në Tiranë. Për studentët çdo godinë është njësoj, mjafton që të bëhet mësim. Për ne çdo orë e humbur është shumë, edhe është shumë e rëndësishme për ne të bëjmë mësim, qoftë edhe në gjimnaze, kudo që. E rëndësishme është të fillojmë mësimin për ne. Pastaj besoj se do zhvillohet, do hapet shkolla dhe për pak ditë besoj se mund të jemi atje. Është zgjidhja e vetme e mundshme në këto momente, duke qenë se ne jemi paralizuar. Por studentët që po protestojnë nuk e shohin zëvendësimin e orëve në një godinë tjetër si zgjidhje. Nuk zgjidhet asgjë duke ndryruar një godinë, sepse shumica e studentëve do vazhdojnë të jenë këtu, këtu do jetë një godinë e hapur. Ndërkohë studentët e arkitekturës kanë firmosur një peticion për rrëzimin e ligjit të arsimit të lartë, të cilin thonë se do e përhapin tek të gjitha fakultetet. Por çfarë po ndodh me studentë në fakultetet e tjera? Përpos juridikut, Fakultetit Histori, Filologji dhe Shkencave Sociale, të gjithë studentët e fakulteteve të tjera të Universitetit të Tiranës janë rikthyer auditorve. Edhe në të gjithë universitetet e vendit përpos Shkodrës ka rifilluar procesi mësimor. Ndërkohë ministri i Shtetit për marrëdhëniet me parlamentin Elisa Spiropali tha se qeveria nuk ndërhyn për shkak të kuadrit ligjor dhe i bëri thirrje rektorit Konit që të gjejë një zgjidhje. Veris nuk i është kërkuar asnjëherë ndihma për të zhbllokuar mjediset universitare. Bëjmë thirrje rektorit për t'ju përgjigjur studentëve ose nëse ka zgjidhje tjetër, le ta bëj publike. Nga ana tjetër, ministri i Brendshëm Sander Leshi ka refuzuar kërkesën e deputetëve të opozitës për të raportuar në Komisionin e Medias për dhunën e ushtruar ndaj studentëve brenda në godinën e fakulteteve. Ndryshe nga herët e tjera ku ishte mësuar me mungesën e opozitës, këtë të martë punën e komisionit e bojkotuan socialistët. Megjithatë, opozita nuk është tërhequr, duke kërkuar që ministri i Brendshëm të raportojë në datën 6 shkurt.